Është momenti pasqyrës së shtypit të ditës, do ta nisim me gazetën shqiptare. Kryeartikulli i saj, lista me 95 pronar, AKKP si ndahen 300 milion lek. Lista për fituesit e fondit 2014 dhe 1430 emrat që nuk kualifikohen. Agjencia e pronave publikon familjet në 12 qarqet e vendit që përfitojnë rreth 3 milion dollar. Lista e aplikantëve që nuk marrin para për pamjaftueshmëri të fondit. Këshilltarët e Partisë Demokratike, LSI dhe PDI-u në Tiranë, kandidatët e Partisë Socialiste në Durrës, 217 emrat, në krye Rejla Bozdo, Erisa Gjigjo e Vjollca Braho. Rama rilindjen e sulmojnë të marët e të liqt, KQZ partit të ndalojnë fushatën ose do të gjobiten, tri televizione nuk i transmetojmë. Meta Blushi, jo çdo gjë e sakt, s'duhet nënvlerësuar. Regjistrimi i Ramës, banalitet i Berishës. Përgjimi, Berisha publikon takimin e Ramës, çdo drejtor te kutit e votimit. Krye polici i Kuksit, nuk jam kushëri me Sajmir Tahirin, sa i referohemi incidentit me armë në faqen 8. Mëtej në VIP Pages, Edea Demaliaj, vajza e Gent Demalijajt, më mësoj të arri gjithë shka vetë. Këshilli restaurimit Trashëgimia kundërshtohet këthimi i Hotel Dajtit në Bankën e Shqipërisë. Gjobitet kompania, fotot, ilaçet shkarkohen në rrugë, ekspertët cënohet siguria. Ndalimi makinës luksoze, rrugorët bëjnë sherrë me njëri tjetrin në bulevard, një lajm që shoqërohet edhe me foto, shoferi shan policin, kolegu e shpëton. Opinioni i ditës nga doktor Jorgji Kote, pësime, mësime dhe zhgënjime, dhe lista emrore a Luiznit 960 familjet që përfitojnë lejen e legalizimit në Durrës. Në faqen 12 dhe 13, lexoni më shumë. Ishte Gazeta Shqiptare kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme, është Gazeta Shekulli. Kryeartikulli i saj, pronat si ndryshon kompensimin, ligji flet drejtoresha e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit, Sonila Qato, për afatin e ri. Po përgatitet ligji i ri për trajtimin e pasurive të paluajtshme, synohet edhe përfundimi i procesit të kthimit dhe kompensimit të pronës. Mëtej dokumentet, KLD, pasurit e gjyqtarve dhe milionat në banka. Zbulohen deklaratat e pasuris për 15 antaret e këshillit të lartë të drejtsis për vitin 2014, të gjithë emrat dhe pagesat që kanë përfituar. Zgjedhjet, Rama, jo fonde publike në fushat. Sarand, Partia Socialiste, shpall listën e këshillit. Mëtej Vodafone, më pesa, si të transferosh parat nga celulari, transakcionet mund të bëhen edhe në përmjet telefonave, të gjithë udhëzimet për përdoruesit i lexoni në faqen 16 të shekullit. Mëtej legalizimet, lista me 961 emrat që marrin tapit e banesave në Durrës në faqen 17. Kastriot Gura, drejtoria Luizin dhe Elbasan, Elbasania zonat informale në proces legalizimi. Bosh Faustin, karikaturist, shqiptaro-amerikani, pse vizatova profetin Muhammed. Futbolë Ronaldo nuk mjafton, Juventus thye në Realin nga sportin në faqen 20 dhe 21 të shekullit. Për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Koha Jon, autokritika e Edi Ramës është titulli kryesor i saj në faqen 3 lexoni më shumë. Kryeministri prezanton Viktor Tushën për bashkinë e Lezhës, është një tjetër titull i shoqëruar dhe me foto në faqen e parë të Koha Jon. Opinion, rilindja ra në kukës nga Frokçupi. Dëm shpërblimi, emrat e ishte përndjekurve që duhet të plotësojnë dokumentacionin në faqen 20 dhe 21 për më shumë. Austri, Tahiri, vendeve të bashkimit Europian, shkurtoni afatet e kërkesave për azil. 5 maj, Meta, takim me veteran e familjar të dëshmorve në faqen 6. Speciale, Heraldika, studimi i Akademikut Macedonas, origjina e stemave të Skënderbeut. Opinion, burgu i ferrit për krye bashkiakët nga Irfan Rama dhe kritik britma e dramaturgut nga Vladimir Lulaj. 70 vjetori fitores mbi nazizmin, fitoria e madhe nga Mariana Doda,
Partizanët janë njerëz të veçantë nga Aleksandër Karpushin. Investigimi I çathuj 100.000 lek për një prodhim në Elbasan, lexoni më shumë në faqen 14. Debati Berisha publikon një përgjim të Ramës, reagon Partia Socialiste, ja e vërteta. Speciale nga shëndetësia, mjekimi I shumë sëmundjeve I fshehur tek ushqimet, kafeja dhe çaji parandalojnë diabetin dhe këshillat magjike për një lëkurë të shëndetshme. Ishte gazeta Koha jonë kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme. Është gazeta Tema. Shkrimi kryesor I temës I shoqëruar edhe me foto urdhri I Edi Ramës asnjë fond publik për fushatën elektorale për më shumë lexoni në faqen 3. Mëtej një opinion nga Mimoza Dervishi ne rondelet e botës në faqen 8. Dionis Gjafa, tradhtia e Enver Hoxhës me idealet e dëshmorve të Adheut dhe Klodian Halili të jesh Hasan dhe të jesh Ben. Lista e kandidatëve pa kënaqësi në radhët e Partisë Demokratike për përbërjen dhe renditjen në faqen 7. Shqiptarët me ID italiane drejt Amerikës, një agent sekret zbuloi rrjetin. Karikaturisti shqiptari Mohamedit mirë që I vranë sulmuesit në SBA. Të tjera shkrime në brëndësi të temës, Rama vota I 21 qershorit jo politike, rubrika antena brenda familjes, Kunati sqaron ilët DKP-i për rrogën e lulit në Holandë, thika e një shqiptari dhe kufiri I lirisë të mendimit në faqen 12 dhe 13. Ishte tema kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek gazeta Shqip, kryeartikulli I saj nisin arrestimet për karburantet, aksioni 4 ministrive fillon kontrollet, 9 subjekte në 4 qytete procedohen penalisht për abuzim dhe evazion. Bie në prang nga 4 pronar distributorësh, 2 të tjerë në kërkim. Zoti qoftë me ty më 21 qershor është një shkrim nga Arben Manaj, zyra për ankesa shkruan Fadil Lepaja. Speciale si e fotografoi shiku Ibrahim Rugovën në Rom nga Ylli Polovina. Mëtej dita e dëshmorve, nëna e kryekomisarit Lamaj bëni drejtësi se unë nuk vras dot. Listat për këshillin bashkiak të Tiranës pa kënaqësi në Partinë Demokratike, opozita vetëm me një listë, LSI me shumë kandidat të ri dhe me zëvendës ministra. Administrata urdhri I Ramës jo fushat me fondet e shtetit. Reagimi meta, sulmet e blushit, absurde dhe skandaloze. Çmimi kurajës dhe udhëtimi I të vdekurit Voltaire, shkruan Luan Rama. Propozimi Bankës së Shqipërisë, kredite e këqija të shiten, zbardhet kërkesa e guvernatorit Seiko për rregullimin me ligj të sistemit. Në Champions League, Juventus shkëlqen për balë Realit dhe I afrohet finale së Berlinit. Ishte Gazeta Shqip me titull kryesor të saj për të vijuar me një tjetër të përditshme, është Gazeta Mapo. Trafiku me SBA, polici I infiltruar zbuloi rrjetin 20.000 euro për një pasaport. Një grup prej 5 personash rekrutonin shtetas shqiptar që kërkonin të largoheshin drejt shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Kanadas ku drejt shumave të konsiderueshme. Parat depozitoheshin në bank, ndërsa klandestinët pajiseshin me pasaporta italiane false dhe instruktoheshin se si duhet të silleshin në aeroport. Gjykata lënë në burg 5 të dyshuarit. KQZ kërkon nga mediat të ndalojnë fushatën, Top Channel edhe Vizioni kundër, ndërkohë që News 24, ABC News dhe OraNews bojkot deri më 22 maj. Top Channel pikpyetje për lishmërinë e kërkesës së kryetares së komisionit, Vision Plus qëndrim absurd, jo censurës, 3 televizione informative në vend, News 24, ABC News dhe OraNews dolën me një vendim të përbashkët për të mos transmetuar asnjë aktivitet partijak të fushatës elektorale deri në datën 22 maj 2015. Intervista Hasanizimi rilindjes meta I përgjigjet blushit. Këshilli bashkiak I Tiranës, PD me koordinator dhe aleat, LSI me të rinj në faqen 4. Në rubrikën op-ed të mapos drejt dursit për të votuar, shkruan Arion Sulo, një ushtri e përbashkët për botën arabe nga Hussein Ibishmej
dhe Veliaj do tjetë kryetar bashkije edhe pa e plotësuar pyetësorin e Blushit nga Albert Nikola. Berisha publikon përgjim regjistrimin, Rama u kërkon drejtorve të mbledhin vota, reagon Partia Socialiste, spekulim bëhet fjalë për drejtuesit e fushatës. Raporti Banka e Shqipërisë ja rreziqet për biznesin, qeverinë dhe individët. Intervistja IKEA IKEA-ket e Shqipërisë në Europë në penën e ish-ministres së integrimit. Rubrika ngërç nga Bujar Kapexhiu titullohet sot Xhongleri i shifrave. Ishin këto titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Mapo për të vjuar me një tjetër të përditshme. Është Tirana Observer, kryeartikulli i saj, kompensimi i shpronarëve, lista me 1525 emrat që do të marrin parat. Vetëm 95 pronarë do të përfitojnë të parët nga fondi prej 300 milion lekësh. Dosjet e Strasburgut, Qato, dëmshpërblimi është kosto shumë e madhe për qeverinë. Lexoni më shumë në faqen 6 dhe 7. Nëna e kryekomisarit Lamaj, unë nuk vras dot drejtësi ose do shkoj në Hagë. Lumturi Lamaj flet gjatë përkujtimores për 212 policët e vrarë në krye të detyrës, apelon ndaj shtetit që të bëhet drejtësi. Mëtej në Lezhë, Rama e shigjeton Blushin, rilindja sulmohet vetëm nga të liqtë. Durrës, Aluizni, 961 emrat që duhet të tërheqin faturat e parcelës ndërtimore. 10 vjetori, historia një heroi, si u vra mësuesi Tropojan për të shpëtuar dy nxënës. Opinion mos u tremni nga kooperativat nga Agonezha dhe rilindja në sfidën e mes mandatit nga Gjergji Kajana. Në rubrikën Shëndet të Tirana Observer, a është sëmundja e mishrave të dhëmve e lidhur me probleme të tjera. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të kësaj gazete, pra të Tirana Observer, për të vjuar me standard, kryeartikulli, e zbardhi Berisha, regjistrimi i fshet, Rama drejtorve, porosit për kutitë e votimit, Partia Socialiste janë të fushatës. Ish kryeministri zbulon video regjistrimin e Ramës me bazën, keq përdor shtetin për zgjedhjet. Sulmin ndaj Ben Blushit, Rama, vetëm i marri e i ligu, kërkon në rilindje në 18 muaj. Meta, folin ndaj Halilajt si Basha. Fsheja për frokun, ish kryepolici Didi, nuk e dia për flet arrestin e Interpolit, bajraktari e kundërshton. Dita e dëshmorve, politika e kthen pesmajnë në fushat, majoranca ndalon komunistët. Për plasja në komision, Bumçi na varfëruat dokle, mendja vërdal nga borxhet e PD-s, as darkat nuk paguat. Lista për Tiranën, emrat e këshilltarëve të Partisë Demokratike, pjesë bëhen koordinatorët dhe krerët e departamenteve në faqen 5. Nisja verifikimeve skandalit në Kukës, pezullohet shefi i krimeve që kërcënonte me armë. Fund i marrëzisë, qeveria si jep dot fund lojrave të fatit, u mungojnë 2 miliard lekë. Dosja Froku, lala e dy prokurorë në Belgjik, provat që do të kërkojnë. Mëtej, lotaria amerikane, kush do të përzgjidhet për 50.000 vizat, programi DV 2016, lexonin faqen 19. Ishin titujt kryesor të standard për të vjuar me një tjetër të përditshme. Është Gazeta Telegraf, kryeartikulli i saj, studentët 150 euro për një provim. Universitetet shqiptare nga vendi dijes janë kthyer në qendrat e korrupsionit dhe trafikimit të diplomave. Vetëm në një universitet, prokuroria ka nisur hetimet në 70 raste, por pedagogët janë liruar nga gjykata, fushata e sekserve, nepotizmi dhe përlyerja e dekanve. Në faqen 7 për më shumë. Hashim Thaçi, rrugova e ka hak, t'ia bësh si Esat Pashës, rrëfen ish zëvendës shefi i shtabit, Dilaver Goxhaj, ja që më tha Hashimi, kur Rugova i bënte thirrje NATO-s, operacioni Patkoi, indiferenca e presidentve dhe 128 ushtarakët shqiptarë që ndihmuan luftën për çlirimin e Kosovës. Intervistë me Arben Dukën, u bëj thirrje socialistëve ta dëgjojnë sa nuk është vonë Blushin, rilindja u votua masivisht, por po na zhgënjen. Qeveritarët e kanë kthyer Shqipërinë si çiflik për ta zhvatur. Aktualitet nga doktor Alim Kosova, qytetarët nuk ndahen si pas partive, banorët e Marinxës protestojnë para bankers dhe Albana Gjinopulli, auditimi i lartë shtetror dhe anti-shteti.
Italia kërkon 13.000 punonjës të huaj, sot hyn në fuqi dekreti qeverisë italiane dhe nis përpilimi kërkesave për punë sezonale. Shqipëria mes vendeve të preferuara ja kush përfiton në faqen 17. Opinion dhe koment rapi i mesa plikut, atje ku ka folur Ismail Qemali nga Sefer Pasha dhe bomb në Beograd nga Albatros Rexhaj. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Telegraf për të vijuar me 55, kryeartikulli i saj, ramën e njoftojnë për humbjen, urdhëron prekjen e kutive. Mëtej Lulzim Basha, kemi mbështetjen e ndërkombëtarëve, vota nuk mund të devijohet. 17 ditë censurë s'mund të shiten si vetë regullim mediatik, as si agjërim antipolitik nga Ilir Nikola. Berisha, policia është shëndruar në band kriminelësh, dhunuesi i kuksianve, krye bandit. Kreu i policisë kuksit, djali tezës së Sajmir Tahirit, shefi i krimeve, kushëri i parë me Hasan Halilin. Bashkëpunimi sovjetik me nazizmin shtroi rrugën e holokaustit dhe shkatrimit të Europës, është një shkrim nga World Affairs Journal dhe Papa Francesku i krishteri nuk është mazohist, Diti përballoi mundimet. Halim Kosova nuk i ndaj qytetarët si pas partive, do jem në krah të secilit për të shërbyer. Ishin këto disa nga titujt kryesor të gazetës 55 për të vjuar me rilindjen demokratike, skandali, flagrancë manipulimi, Rama urdhër për mbushjen e kutive. Rama kërkon nga drejtorët që të jenë pararoja e mbushjes së kutive të votimit më 21 qershor, dikush një zonë, dikush 5 qendra, dikush 2 qendra. Didi në nëhetim për fshehjen e kërkesës së Interpolit, një shkrim në faqen 9. Çdo ditë 2527 fëmijë dalin në rrugë për lëmosh. Revolta në rrjetet sociale ndaj zogut të Ramës je mashtrues. Kuksi, drejtuesi i protestës, i izoluar në qeli për shkak të plagëve nga torturat. Uragani nuk ndalet, Kruja, Kamza, Shijaku mbushin sheshet. Është një tjetër lajm i shoqëruar dhe me foto, mëtej manipulimi me listat, KQZ denoncon Dakon në prokurori, skema si listat po manipulohen në faqen 5. Protesta për leshje masive në Shkup sulmohet godina e qeverisë, mëtej deliri i madhështisë së Ramës nga Bashkim Kadiu. Të ishin titujt kryesor të rilindjes demokratike për të vijuar me gazetën Zëri i Popullit, urdhri i Ramës për institucionet, jo fonde publike për fushat. Berisha i trembet humbjes së madhe, Partia Socialiste ka mbaruar koha kur kryeministri urdhëron të administratën të përfshihej në fushat. Pezullohen dy policë në Kukës, Tahiri, pjesëmarrja me armë në një tubim e paligjshme. Ministri i Brendshëm në Salzburg, parandalim azil kërkuesve të paligjshëm që në vendin e origjinës, luftë krimit të organizuar dhe terrorizmit në Bashkimin Evropian dhe Ballkan. 5 maj, Meta, krenar për ngjarjen që lidhet me ekzistencën e kombit ton, Veliaj, nëse nuk mbajnë mend se si jemi krijuar si komb, nuk do të bëjmë asgjë për të ardhmen. Rama, ky është drejtimi i dur për Shqipërinë. Velia me banorët e njësis nr. 5 do të vendosim së bashku me komunitetin, PS rritja të ardhurave, premtim tjetër i pambajtur i bashës. Kryeministri prezanton tushën në Lezhë, votoni për kandidatin që bën punë, shtyhet më 6 muaj ligji për kthimin e kompensimin e pronave, qato po konsultohemi me ekspertët e këshillit të Europës për vendimet e Strasburgut. Ishin titujt kryesor të zërit të popullit për të vjuar me gazetën Integrimi. Ilir Meta për zgjedhjet e 21 qershorit, fitoria e së majtës do të jetë bindëse, presim impaktin pozitiv të reformës administrative. Mëtej Ilir Meta për homazhet e 5 majt, 5 majt dita që u përulemi me nderim dhe mirënjohje dëshmorëve, e raditën Shqipërinë në anën e duhur të historisë. Dita e dëshmorëve, kandidatet e Aleancës për Shqipërinë Evropiane nderojnë 5 majt, idealet e dëshmorëve frymëzime dhe në ditët e sotme. Në Komisionin e Integrimit, Klajda Gjosha, jemi në rrugën e duhur për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Gara për Këshillin Bashkiak, LSI publikon listën e kandidatëve për Tiranën, 10 nga 15 të parët antar të LRI-s. Koment fushata elektorale dhe LSI-a nga Muhamet Basho. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Integrimi, për të vijuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Sport Express.
Kryeartikulli I saj, Batha, Piper Derbit, nga cmime pas derbit me sfushori partizanit, thumbon bardhe plut, flasin edhe legendat. Propozoj të bëjmë një miqësore që t'i japim mundësi Tiranës të fitoj një herë ndaj nesh në faqen 2 dhe 3 për më shumë. Tirana, Bulku jep fund sezonit, Curri, Jazënka, Meraçiç. Skënderbeu, Takaj në Tiranë shkojmë për t'i mbyllur llogaritë. Kuksi, Hallaçi dorëzohet titulli larg, tani synojmë kupën. Vllaznia, Dibra, për kuqe blut ka nisur sezoni I ri. Flamurtari pëlqejet braziliani Da Silva për mbrojtjen, sankcioni Danimarka asnjë bilet tifozve serb. Juventus Real Madrid 2-1 drejt Berlinit është pikpyetja që ngren në titull Sport Express dhe sot në orën 20:45 Barcelona Bayern në Camp Nou AEKa e futbollit. Inter ofert 25 milion euro dhe dy lojtarë për Argentinasin Dybala, Angli Mourinho rinovim deri në 2019-ën dhe lista e pasur e fuqizimeve. Ishin titujt kryesor të gazetës Sport Express këto, për ta mbyllur me gazetën Gol, derbi I fundit I kryeqytetit që përcaktoi fatet e titullit. Rivaliteti mes dy skuadrave të kryeqytetit bëri që trofeu të jetë sërish pranë Korçës me Skënderbeun 5 pikë para. Juve e madhe, Morata Tevez ndëshkojnë Real Madrid, është titulli shoqëruar dhe me foto, në faqen e parë të gazetës Gol, mëtej qëndrimi danezët asnjë bilet për serbët. Partizani, klubi I kuq, mesazh tifozve në Facebook, faleminderit Guerilca. Dëmtimi, kapiteni KPO, Tirana humbet shërbimet e Ervin Bulkut, dhe Hapoel Haifa ngre në qiell Salihin, s'të harojmë kurrë. Klubi bën një falënderim të veçantë sulmuesit për golat e shënuar. Ishte gazeta Gol kjo me titull kryesor të saj, me cilën kemi përfunduar pasurinë e shtypit të ditës.